U kon Ramazan, u bo, ka thirrë hoxha për iftar. Po. Unë thojsha, o hoxhë, nuk pe di ti çka po, u bo këtu ti po thirr. Edhe kur jom dol, se s'kum pasë në veç tash kqyri naj kujt ndihmë, edhe kum thonë Allah rum Mehmet, edhe kum kqyr gjithë. Gjithë çka ka pasur. Asnjë nuk u kon gjallë. A, a u shkojshe te secili? Te secili. Te secilit shkojshe? Te secili atij lugit. Te 24 vetë? Te secili, te secili. Në atë grumbullin s'i kum kap, mi prek, mi veç i kum kqyrë qështu, sikur në që tavolini janë atë grumbull, qështu i kum kqyrë. Tashti një po mungon. Mungojke dikush? Po, Ragipi. Ragipi. Që dul ma herët. Pi thom, që i pshtu mbasi Bilal e baba jem një pas, thash që që Ragipi paska pshtu, thash. Pasha Zotin. Ishte edhe një rrugë e molit aty, thash, hajt hi edhe qëtë rrugë. Kur hi në atë rrugë, qe Ragipi. E gjetë Ragipin, e dekun, të vramë. Masakrun. Të masakrun. Masakrun. Po tham, e gjeta Ragipin. Jo, qysh e gjeta Ragipin? Tashti, aty me po tham e gjeta Ragipin. Qysh e gjeta Ragipin, inshallah mo kurrë, jo ne, veç kush nuk e përjeton. Se Ragipi 2-3 orë ka pos punë me ta. Se u dolë para neve atje. Tregova që u shku po. Lidhja. Kapelën, do kapuqa të zi, dhe që në konë, po. Që i vnejshëm, në gojë. E të shtime në gojë? Po, se mos me piskot. Domethonë, ja kam bo a, këtë Françuskin që po, që që po. Si në konë, në konë si të lajsh, për do i vnejshëm na. Edhe ja kishin pas, shti në gojë. Zemrën ja kishin qitë jashtë. Ja kishin nxirë zemrën? Ka fotografi që u konë zemra, tani ja konë rejone. Xhamperin, kishin pi duhan aty, kishin hongër. Te trupi ti? Te trupi ti, se dy orë, ma shumë, po thamë, në, veç dy orë kanë posë. Edhe u kry. Hajde që e tash të marrë vesh për nënë, edhe për gra, edhe, edhe për çikë, edhe për çikë, edhe për 30 femna ishin. Kur i më afru ngat, më lëshu atij shpotit të poshtë, piskatën gratë edhe thëmin, që thohet e ato dromat e portokalltët, në konë si pisgavera. Po. Edhe piskatën, thasha, këtyne po thom, mu për e qa ku kry punë nga jem, thash, pse? Thash, vallahi, morën edhe gratë, piskatën edhe thëmija, thash, mo në Reçak nuk hi, thash. Për i gjallë, çka ka me lypë, nëna shkoj, çika shkoj, vllavi shkoj, një më të kuqer, çfarë motivi mu me hi unë në Reçak. Edhe jam kthy apet, prap. Tu më qitë kryt gjak. Kum bo natën me ata të vestit, kum bo natën në mal. Në mal flejtë. Po as nuk guxojshëm me koll. Nuk jo, se ftoft. Nuk guxojshëm me po ftoft shumë, nuk guxojshëm me koll. Nuk guxojshëm me bo lëvizje pitunve. Po. Nuk guxojshëm me bo lëvizje se ke gjendje e zakonshme. Edhe nëna shkojnë verifikust, thojnë, nëna thonë ne kanë marrë djemt, ne kanë çu dikun. Që ke? Po. Thotë, ku, ku i shkon menja që ja kanë çu, thotë nëna, ne kanë çu në stacion, a në Ferizaj, a në Prishtina, në Shtime. Dolin ata verifikust, pinë në Ferizaj, në Shtime. Pysin për neve, thojnë, nuk ka. Kush ju ka thonë ju? Ore qështu? Vinë ata i thojnë nënës lypni qësajde. Qësajde rrethet i keni mashqit. Se nuk janë nëpër stacione. U bo mëngjesi, unë në mal. Thash që as s'guxisha me lëviz, as s'guxisha. Ram.